Spirti, ndjenja pasioni ka vetëm një emër. Radio Rilindja. Flakron, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta, ju falenderoj për ftesën, ndihem i privilegjuar që jem përballë jush, njëkohësisht i përshëndes të gjithë dëgjuesit të Radio Rilindjes, milioni që në hyrje t'ju apë komplimente që bëni një punë shumë të mirë, ju afroni gjithmonë aktualitetet të ndryshme politike rreth dëgjuesit, mërgata jonë shqiptare ka shumë nevoj që të informohet për të gjithë rrjedhat, andaj po bëni një punë shumë të madhe për t'imbajt mërgatën shumë afër realiteteve të ndryshme, qofshin politike, kulturore apo edukative. Kështu që ju falenderoj dhe ndihem jashtëzakonisht mirë përballë jush. Falenderojm shumë që je sonë të me ne dhe i gjete këto minuta, dhe me thonë gjatë kësaj ditës të madhe që e pate me agent të përmbushur për këto orë. Ne me njerë do të fillojmë me pytje që kemi këtu që mos të hymë, dhe me thonë, në tema tjera. Së pari nga trego që limi i vizitës tuaj këtu në Norvegji. Kjo vizit është një vizit mund të quaj studimore, dhe me thonë, është organizuar nga Instituti Ndërkombëtar Demokratik apo NDI-a, e cila ka për qëllim që ti afroj, dhe me thonë, partit të gjatha, me qenë se Aleanca për Shqiptarët është parti e qendrës së gjatë. Qëllimi ka qenë që të njoftohemi me sistemin politik të Norvegjisë, sepse është vlerësuar se Norvegjia, dhe me thonë, ka një sistem jashtëzakonisht të përsosur politik dhe demokratik, dhe është një eksperiencë jashtëzakonisht e mirë për ne si një gjeneratë e politikanëve që ti vizitojmë shtetet që kanë një demokraci liberale. Programi, dhe me thonë, i gjithë ka qenë në atë aspekt që të afrojme, dhe me thonë, pikpamjet tona me atë të Norvegjisë për integritetin e vetë partive politike. Kjo është një ndimes e madhe, me qenë se ne si subjekte politike duhet të forcojmë integritetin brenda partijak, mirëbesimin që më të pas ky integritet, dhe me thonë, të shërbej që institucionet të cilët duhet të udhëheqim të kenë një integritet dhe një besueshmëri më të madhe. Kemi bërë vizit, jemi një grup më i madhe, me thonë, i rajonit, kemi bërë vizit në parlamentin e Norvegjisë, si njohur me si Stortingi, më pas kemi bërë vizita të ndryshme, kemi mbajtur ligjërata nga njerëz kompetente, me thonë, të partisë të gjatha, dhe besoj se ka qenë një jashtëzakonisht një program shumë i mirë që do na shërbejë në të ardhmen që të njëjta ato që kemi marrë ti implementojmë dhe të praktikojmë në partitë tona, me qëllim që ne si parti e re kemi shumë nevojë që të marrim shembuj nga parti dhe nga shtetet të cilat vërtet janë të avancuara në këtë drejtim. E po mirë, ja kjo pra me vërtet kënaqësi e madhe kur vini edhe i shihni punën, se si punohet për shembull me një shtet si Norvegjia dhe i vizitoni këto vende, inspirimet e juaja edhe normal që ide të ndryshme i kem bëni tek vendlindja atje së bashku me gjithë ata votuesit e juaj, pra që janë të partisë Aleancës Shqiptare. Ne kemi pasur besa dy herë para disa viteve vetë kryetarin ose shefin ton Zjadin Selen, zotri Zjadin Sela ka qenë këtu edhe kemi kalu shumë bukur, një njeri me të vërtet është dëshira ta ndëgjosh sepse flet aq bukur, edhe qet, edhe mundesh me nejt me ato për shembull sa dush, edhe kënaqesh, edhe veç mësohesh më shumë, bosh domethënë pak më i mëshëm se ç'ke qenë dje. Edhe përshëndet shumë nga Radio Lindja. Kështu që me siguri se do ta shohim edhe vitin tjetër, se nuk dihet kur, e kur jemi te viti tjetër. Do të lidhemi më njëherë me pyetjen se pak para disa ditëve ne e pritëm pa durim një përgjigje prej Bruselit për shembull, që Maqedonia Veriore edhe Shqipëria apo bashkan gjithë soi familjes që kemi pritur me vite e vite, megjithëse ne jemi aty mbrana, nuk jemi ardhikun prej arsit, ne jemi në Evropë, mirë po tash vetëm në letra nuk jemi. Edhe tash prej kësaj përgjigjes u kthy përgjigja që dëshpërun për gjithë ne, jo. Si u mërprit kjo përgjigje atje? Po, realisht, jemi ndarë të zhgënyrë, do me thënë, në përgjithësi, sepse kemi shpresuar deri në momentin e fundit. Me gjithë se ne si subjekt politik kemi qenë të vetëdijshëm, do me thënë, se mund të ndodhë një befasi e tillë, sepse i kemi ndjekur proceset, jemi pjesë e proceseve, dhe ne gjithmonë kemi vlerësuar se Maqedonia e Veriut nuk i ka kryer obligimet, do me thënë, që i parashef Komisioni Evropian, që kanë të bëjnë, do me thënë, me reformat në gjyqësi, kemi ligjin e prokurorisë publike, nuk kemi pas ndeshkueshmëri të
personave apo zyrtarve politik të inkriminuar në afera të ndryshme korruptive, domethënë se kemi vlerësuar se do jetë pamundur. Edhe pse tani ekziston një mendim i ndar, të cilën pushteti mundohet ta imponojë duke hedhur fajin, domethënë te problemet e brendshme të Bashkimit Evropian, me tekst të veçantë rivalitete të ndryshme mes Francës dhe Gjermanisë, po ajo është vetëm një alibi të cilët mundohet ta përdore pushteti, sepse megjithatë interesi jonë i reformave, domethënë është shumë më i madh se çështjet e brendshme të Bashkimit Evropian. Ballkani Perëndimor ku bën pjesë Maqedonia e Veriut është interes strategjik i Unionit Evropian që të jetë pjesë e saj për hir të stabilitetit politik dhe ekonomik, meqense gjendet në një pjesë të trazuar dhe me rëndësi është që të jetë pjesë e asaj familje të madhe që pal të treta mos mundon të përfitojnë nga kjo situatë. Domethënë ne kemi ndarë bashkë me qytetarët tonë zhgënjimin, mund të vlerësojmë se qytetarët e Maqedonisë së Veriut, shqiptarët dhe gjithë të tjerët e kanë merituar të marrin datën për fillimin e negociatave, por kjo nuk ndodhi. Me çrast kjo la disa pasoje politike, nuk do të thoj pasoje, po solli një situatë të re ku u bind qeveria se duhet që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme, me atë në një farë mënyrë pranoi edhe përgjegjësinë se është fajtor. Do të thonë, çështja e integrimit është një çështje jetike për shqiptarët, sepse ne besojmë se duke qenë pjesë e Bashkimit Evropian, do vihet në shprehje aspekti demokratik, do të thonë shteti së drejtës, mirëqenia ekonomike, zhvillimi ekonomik, social, të gjitha këto do të sigurojnë një mirëqenie më të mirë për vetë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, të cilët nuk kanë alternativë tjetër përposa Bashkimit Evropian. Mirë, ne edhe ne kemi përcjellur shumë mirë, sidomos me Tushin që është nga Kubanova, edhe ne kemi dorë këtu se jemi nga trojë shqiptare, edhe normal që secili merr atë pjesën e vete që të informohet sa më shumë për për atë shtetin ku vjen, edhe në politikë, edhe në sport e gjitha ato, kështu që ta dim pak më shumë me siguri me Tushin. Ne alush diaspora kemi kulaçin e njëjtë, na ndajmë nga një kulaç këtu, kështu që neve na intereson politika gjithandej ku është në vendlindje, por sa i përket tani vetë flakronin edhe Ceku tani, se domonën vet u dëshpëru edhe qeverisja aktuale, domonën vet ekzekutivi i tanishëm, dhe nga kjo pritet domonën zgjedhje të reja apo zgjedhje domonën të parakoshme ku do të krijohet qeveri teknike. Sa ju jeni dakord domonën që kjo të shkon në këtë formë? Nuk kishte alternativë tjetër. Edhe pse ne si subjekt politik vazhdimisht kemi kërkuar zgjedhje të parakoshme apo të jashtëzakonshme, meqenëse parti opozitare është shumë normale që partitë opozitare gjithmonë synojnë zgjedhjet, sepse zgjedhjet shifën një mundësi e ndryshimit dhe shpresës. Ne jemi jashtëzakonisht të përgatitur për në zgjedhje. Mundohemi, domethënë, të bëjmë një konsolidim të brendshëm. Është një mundësi shumë e mirë për ne si subjekt politik, sepse ka një kohë që ne jemi rritë jashtëzakonisht shumë, kemi qenë në fillim forca e 4, do thoja, ndërsa tani jemi forca e 2 kryesore, dhe në bazë të sondazheve, dhe me thënë, jemi shumë pranë BDI-s, në disa sondazhe jemi edhe para, kështu që bendoj se do vijë një kohë e mirë edhe për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut të bëhet një ndryshim i skenës politike, sepse të gjithë ju e dini se për gati për 2 decenje ka një forcë politike që udhëhec, dhe kjo pak a shumë reflekton një monizëm politik, dhe shqiptarët meritojnë një përfaqësim më dinjitos me një elitë politike me kredibilitet politik, një gjeneratë e re e cila do t'i paraprijë ndryshimeve, domethënë me një gjak të ri politik, dhe besoj që do jetë një befasi e pritshme, domethënë zgjedhjet e ardhshme ku Alianca për Shqiptarët do ketë fatin që të marrë përgjegjësinë për t'i udhëhequr shqiptarët politikisht, dhe Ziadin Sela me gjithë në bazë të gjitha analizave të ndryshme do jetë domethënë lider i shqiptarëve të Maqedonisë. Flakron, a do të ketë në këtë rast edhe mobilizim të diasporës, sepse kemi kohë një numër të madh edhe nga domethënë mos pajtimi politikës të sërgjatër, mund të them, nga 4 vite në 4 vite të ardhshme, kështu me radhë u larguan një numër i madh sidomos i të rinjve, që do të ishin edhe ata votuesi, domethënë më të duhur për shtetin, për krijimin e qeverisë që do të udhëheqë dhe të çon shtetin të para.
Lidhja jonë me diasporën është aq e ngushtë që çdo proces domethënë reflekton me diasporën. Edhe jo rastisht ne i kushtojmë një vëmendje dhe një respekt të veçantë diasporës duke qenë të vetëdijshëm se fati ynë politik gjithmonë është lidhur me fatin e diasporës dhe fal diasporës ne si popull dhe si kom kemi bënë një evoluim domethënë duke marrë çështjen e Kosovës, Maqedonisë domethënë luftrat të cilat i kanë zhvilluar ushtrit tona gjithmonë ato janë bë me ndihmën e pakursyer të diasporës dhe është mirë që sot diaspora i ka gjithmonë syt hapur nga ne është pjesë e proceseve dhe ne si subjekt politik sa kemi një përgjegjësi ndaj votuesve atje kemi një përgjegjësi po aq të madhe ndaj diasporës duke qenë të vetëdijshëm se diaspora ka bën më shumë për popullatën atje se sa vet shtetet e tyre. Dhe është një lajm i mirë që data e 12 prillit përkon me një datë ku pjesa e diasporës domethënë është në një fest dhe kështu që ne presim një impakt ta jap diaspora në këtë proces. Diaspora gjithmonë i ka bërë ndryshimet. Ne jemi të tillë që kemi lidhjen e tillë, ndikimi është jashtëzakonisht i madh sepse diaspora don që shqiptarët vërtet të përfaqësohen në mënyrë të denjtë, të jenë të lumtur familjet atyne, të sigurojnë vende pune shteti dhe jo gjithmonë diaspora do të thonë ta ketë hallin atyne dhe të kujdeset për pjesëtarët e familjes të cilët i ka atje. Dhe ne jemi të bindur se diaspora ashtu siç ishte mjaft aktive tek lëvizja vendvendosja në Kosovë, besoj se kjo e njëjta do ndodhë duke përkrahur Aleancën për shqiptarët duke i dhënë një mundësi e cila për ne do të jetë një përgjegjësi më e madhe për mos t'i zhgënjur asnjëherë në veprimet tona politike për të bërë një politik ashtu siç e meritojnë shqiptarët dhe diaspora. Faleminderit. Tani e cek edhe vetë partinë, domethënë që ishte dolin domë vota më shumë ende se sa në krijuar një qeveri atje në Kosovë. Është parti e majt, është parti socialdemokrate, kurse ju e cek jeni parti konservative, parti e gjatë. Sa ju lidh domethënë politika mes vetë me një parti të krahut të gjatë të majt në realitet? Tash kur merremi tek aspektet ideologjike domethënë të partive, ato më shumë vinë në shprehje të partitë që janë udhëhecë. Udhëhecë është lëvizja vetëvendosje ose në Kosovë kemi parti të udhëhecë që qoftë Partia Demokratike apo Partia Socialiste, dhe me thonë aspekti ideologjik në Maqedoni nuk ka ardhë shpesher në shpreje me koalicionet, me partnerët të ndryshëm, dhe me thonë të palës maqedonase. E përbashkëta jonë, dhe me thonë, në këtë rast me vetëvendosjen është ajo se kemi një gjutë përbashkët, një rreth çështjes për ta luftuar korrupsionin, krimin, impakti, dhe me thonë, i Kosovës tregoj një shembull se pas një kohë të gjatë, dhe me thonë, vinë shprehje një parti që nuk ka qenë asnjëherë pjesë e pushtetit, siç e përdorin zyrtarët e saj, asnjëherë nuk ka bën një punësim ose nuk ka ndarë një tender, mirëpo ka fituar, dhe me thonë, jashtëzakonisht besimin e qytetarëve të Kosovës, ajo që është më e rëndësishme ka fituar edhe besimin e milionave dhe zemrat e shumë shqiptarëve të cilët ne e kemi sa e kemi liderin ton, po aq më shumë e kemi edhe Albin Kurti një frymëzim, edhe un personalisht, meqense e njoh shumë më herët, për të marrë me politikë, do të thonë na ndihmon figura e tij që ne të mendojmë si ai dhe ta ndjekim rrugën e atij i cili jep një garancë deri tani me plot bindje se do ta luftoj korrupsionin, do jeti pa kompromis për çështjet e Kosovës që kanë të bëjnë me suverenitetin territorial të Kosovës, bisedimet të Karshi Serbisë, refleksionin politik Karshi shqiptarëve të Maqedonisë. Imagjinoni, përmenden një rrugë mes Tetovës dhe Prizrenit, do të thonë një ëndër e kamoshme. Nuk ka paraqitje që nuk e përmendën këtë si projekt, do të thonë këto do jenë ato lidhshmëritë që ne do edhe ashtu të ndar do kemi mundësi që në një lloj bashkimi, do të thonë ta shijojmë, i cili do të kulmoj drejt strukturave të Bashkimit Evropian ku do jemi pjesë e përbashkët e asaj familje së madhe evropiane. Mirë, tash normal data është caktuar me 12 prill dhe normal që është një koha e Pashkëve. Koha e Pashkëve që është edhe koha shumë e shkurtë për mu përgatit për fushatë. Me siguri se keni filluar mu përgatit për fushatë. Realisht ne gjithmonë kemi qenë në fushatë si subjekt politik, domethënë për ne ka qenë fushatë, ne kemi detektuar problemet, kemi reaguar, domethënë nëpërmjet komtesave tona, kemi qenë aktiv nëpër debate televizive, duke dashur që bëjmë me dije qytetarëve se jemi të përgatitur si në aspektin kadrovik, po ashtu edhe në atë programor. Jemi ndër subjektet e ralla politike që kemi një akademi politike brenda
organizatës tonë, e cila nuk detyron që t'jesh me çdo kush antar i partisë, po aty kemi profesor dhe ekspert të lëmive të ndryshme të cilët bëjnë një program jashtëzakonisht të mirë, sepse nuk është vetëm si parti opozitare ne të kritikojmë qeverinë, por ne duhet të ofrojmë alternativat tona, domethënë fusha të caktuara, shëndetësisë, kulturë, arsim, se si ne do t'i rregullojmë këto çështje. Me atë jemi shumë më afër votuesit për t'i bindur se ne jemi më të mirë se ata. Dhe ne jemi të përgatitur në këtë drejtim dhe kemi një bindje të thellë se do jemi fitues absolut të zgjedhjeve të 12 prillit në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Falënderit edhe për këtë fjalë. Flakron, para disa ditë ishte edhe takimi me presidentin e shtetit pas mosmarrjes, domthonë kësaj datës për fillimin e negociatave. Shumë parti shqiptare, domthonë ishin të pranishëm në krahasim me partitë maqedone që ishin di liderët e partive më të mëdha. Po këto ishin dy çështjet që u përfolën atë ditë. U përfol se vetëm Alianca për Shqiptarët përveç liderit u përfaqësua me një zonjë, me nënkryetaren e partisë, e cila theu atë fotografinë e burrave. Aty ne bënë më njëherë diferencën prej start, duke treguar se jemi një parti që përveç që përfaqësojmë në mënyrë të denjë, ne kemi respekt edhe për një element tjetër të femrës në politik, duke lënë një përshtypje të mirë. Dhe pikpamja tjetër e cila ishte negative dhe ju keni plotësisht të drejtë, ishte pjesëmarrja e madhe e subjekteve politike, që nuk ka qenë arsyeshme që spaku partitë e pushtetit ku bën pjesë tre partitë që të jenë të gjitha aty, ka mund të lideri i BDI-st përfaqësoj ato. Megjithatë, atë format e ka ftuar kryetari presidenti i shtetit dhe ne nuk kemi pasur përgjegjësi. E jona ka qenë që t'i japim argumentet tona dhe lideri ka qenë ndër faktorët kryesor që e ka imponuar datën e 12 prillit, me çrast që kemi menduar faktin që diaspora të jetë prezencë ato ditë. A mund do të jetë mundësi, domethënë se të votohet prej ambasadave, po derisa është zgjedhur kjo datë pushimi, është mirë se mundësia ka qenë e tillë, po deri tani nuk ka dhënë, domethënë fryte se ka formalitete teknike, duhet paraprakisht të regjistrohet. Deri diku nuk kemi besim në këtë proces, meqenëse të çështja ambasadave nuk mund të kesh një kontroll të tillë. Teknikisht domethënë lodhet edhe diaspora që të shkojë të regjistrohet dhe duhet një mobilizim shumë i madh, po besoj që edhe efort mund të japë rezultat, po e dim se diaspora do gjejë mundësi domethënë të ndihmoj këtij procesi dhe të ndikojë në familjet e tyre që të bëjnë një përcaktim duke votuar më të mirën, ja mos them subjektin ton, po thjesht të japim bindjet e tyre se cilin subjekt politik duan t'i japin legitimitet dhe besim për t'i përfaqësuar. A keni menduar të shkoni me ndonjë parti tjetër apo do të shkoni vetëm sikurse bëri edhe vetë partia e Albin Kurti? Realisht gjithmonë e kemi dëshmuar bashkëpunimin opozitar. Po thuaj se në gjitha ciklet zgjedhore ne kemi gjetë mënyra dhe mundësi që dalim bashkë, sepse kemi qenë të vetëdijshëm se duhet bashkimi i votës opozitare. Tash dje, po pardje shpejt edhe lideri ka bërë thirrje dy subjekteve politike, Besa dhe alternativa që të bëhen pjesë e një fronti të përbashkët opozitar, ku do t'i paraprijë Alianca për Shqiptarët si subjekt më i madh politik. Shpresojmë që kjo të ndodhë, edhe pse ne në bazë të sondazheve jemi të bindur se vetë kemi kapacitetet ta fitojmë BDI-n, po kuptohet që një koalicion i zgjerum do ishte një garancë më e madhe për një fitore bindëse, edhe është normale që faktori opozitar të jetë i një zërit, sepse i kanë pika të përbashkëta, do të thonë jo vetëm ta fitojmë BDI-n, po thjesht të ofrojnë qytetarëve alternativa të qëndrueshme që do të siguronin një mirëqenie më të mirë politike, po edhe ekonomike. Faleminderit. Faleminderit me të vërtetë, kënaqësi me dëgju gjitha këto fjalë edhe ta kemi një person si ti që je këtu, sidomos që vjen bashkë këto kohë natë kur erdhi edhe joja prej Bashkimit Evropian, edhe gjitha këto ndodhi që janë tash edhe në Kosovë dhe Maqedoninë normale edhe në Shqipëri, ku edhe mbrëmë dëgjuam edhe Diramën pra, cili ishte në një emision aty të televizionit Klan dhe pastaj tregoi se në çfarë mënyre dorëheqja ishte kryeministi Zaev. Mirë, cila parti për shembull kishte qenë më e mira për koalicion për ju nëse fitoni?
E keni fjalën nga bloku Maqedonas apo nga në përgjithësi, edhe Maqedonas edhe shqiptar për shkak. Kuptohet që bloku shqiptar nuk ka diskutim, jo se si takoj asaj partie, por kemi dhënë shumë prova, domethënë se kemi pas një konsistencë politike. Besoj që ju gjithë e dini rastin e 27 prillit, domethënë ku u viktimizua lideri ynë, domethënë që të krijohet edhe një qeveri që për bas kishte implementimin e gjuhës shqipe, për ta larguar një rezhim të tjetër të vëmëroz dhe të BD-s, për t'i krijuar institucione, dhe me thonë koston e madhe të ndryshimit në Maqedoni e paguajtëm ne si subjekt politik dhe lideri ynë i cili për kishte fatin dhe zoti deshi që t'i mbijetoj traumave dhe dhunave dhe dhunës jerëzakonisht çnjërzore, dhe me thonë të grupeve të caktuara, andaj edhe përgjithësia e të tjerëve, qoftë edhe kryeministit Zaev ka qenë shumë më e madhe ndaj nesh se din se sakrificë më të madhe, më thanë, dhe çmimin më të lartë e kemi paguajtur ne si subjekt politik dhe liderin. Për ne nuk ka as pak, nuk e debatojmë çështjen në pjesën e Maqedonasve kush do të fitojnë, sepse verdikti Maqedonas është ai i cili do të vendosë. Kuptohet që jemi të interesuar për forcat progresive, domethënë që janë kanë orientim pro-europian dhe janë të afërt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Interesi jon është që ato subjekte politike të njohin domethënë realitetin politik, ligjin për gjuhën shqipe, marrveshjen e Prespës. Megjithatë ne do të bëjmë koalicion tani për tani me votuesin shqiptar dhe numrat janë ata të cilët do të diktojnë se kush me kënd do të bëjë koalicion, por kuptohet duke pas parasysh gjithmonë pajtueshmërinë rreth programit politik dhe kërkesave tona. Sa më shumë që të jemi të fortë, ne do të bëjmë kërkesa më të forta, edhe pse disa çështje janë zgjidhur deri tani, megjithatë synimi jon kryesor dhe fundamental i partisë sonë është një barazi e plot me popullatën maqedonase në çdo nivel, domethënë si në aspektin e përfitimit e çështjes së gjuhës, domethënë benefitet shtetërore, ndarja e buxhetit në formë proporcionale, funksionimi i shtetit të së drejtës. Fatkeqësisht ne kemi sot të burgosur ende politik, i përmendim rastin e Kumanovës dhe shumë raste tjera të cilat ende ndodhen me një enigmë që askush nuk e din si u skenuan si rast dhe asnjëherë nuk u hapën çështjet të marr përgjegjësinë dikush se pse ndodhi, kush ishte iniciatori, cila ishte prapavija e këtij procesi. Me thonë, ende kemi shumë të panjohurane ku në burgët e Maqedonisë ka shqiptar dhe ne duhum të japim fund kësaj epoke që gjithmonë që pala maqedonase kur ka dashur, me thonë, të disiplinoj palën shqiptare, ka improvizuar rastet e tila të montuara ku gjithmonë ka gjetur shqiptar të cilët kanë mund që ndihmojnë për t'i bë këto projekcione të ndryshme. Pra kjo është qëllimi kryesor, dhe me thonë, një barazi e plot me popullin maqedonas, funksionimi i shtetit të së drejtës, mos ketë drejtësi selektive për palën shqiptare dhe një drejtësi tjetër për palën maqedonase, integrimi i vendit në Bashkimin Evropian, dhe këto janë ato çështje të cilat ne i kemi pikësynim kryesor dhe jemi të përgatitur, kemi potencial kadrovik që t'i ecim këto punë dhe shqiptarët e Maqedonisë ta ndjejnë ndryshimin dhe jo vetëm që të bëjmë një zëvendësim të një strukture politike me një strukturë tjetër, po thjesht shqiptarët ta ndjejnë që momentin e parë se diçka e mirë po ndodh me politikën e Maqedonisë për shqiptarët. Falënderojm shumë, me vërtet të kënaqësi e madhe flakron, ne nuk do të marrim më shumë kohë. Ne falënderojm shumë që ishe sonte këtu me ne, ju urojm suksese. Të falë bon shefit normal dhe i dëshirojm suksese krejt stafit të juaj, punë të mbar, edhe me siguri se mbas 12 prillit do të kemi një bisedë jo live, se ndoshta nuk është e mundshme, mirë po telefonike, që të bashkë bisedojmë edhe mbas zgjedhjeve. Kjo është kënaqësi domthonë veçantë për gjithë shqiptarët e domthonë Republikës Maqedonisë Veriut këtu në Norvegji që janë, sadomos ta kapin një pasqyr rreth domthonë zgjedhjeve që do ndodhin me 12 prill, kështu që flakroni takon një gjeneratë të re të politikës, domthonë edhe vetë shefin e kateri, kështu që shumica e politikanëve domthonë që i kemi në partinë Aleanca për Shqiptarët janë të rinj, kështu që presim që energjia e tyre të përdoret deri në maksimum që ditën e 12 prillit të dalin edhe fitues. Unë ju falenderoj përzemërsisht për këtë mundësi që ma dhatë. Ju falenderoj jashtëzakonisht gjithëve, domethënë shqiptarëve të komunitetit shqiptar të Norvegjisë, të cilët kanë qenë jashtëzakonisht aktiv në vizitën që ishte kryetari Zjadin Sele, e kanë prit shumë mirë, është ndarë shumë i kënaqur, domethënë pas kësaj vizitës edhe shumë shtete tjera, domethënë si Zvicra, Gjermania, Danimarka e pritën në po të njëjtën mënyrë. Ai ka shumë miq këtu të cilët vërtet janë të gatshëm të ndihmojnë me kapacitetet e tyre, domethënë njerëzore, familjare,
familjare, votuese, kështu që ju falenderoj jashtë mase që ma dhatë mundësin që ti ndajmë disa çështje, besoj të cilat i kemi prekur ata që janë më aktuale. Unë rastin tjetër, me qenë se ka qenë vizita zyrtare, me plot dëshirë do të vij special të vizitoj komunitetin shqiptar, të rrim, të afrohemi dhe ta njohim njëri tjetrin më shumë. Ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Gjithasë jona. Mirupafshim. Shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër. Radio Rilindja.